Mirëmëngjes, ju që ndisni pasazhërisht emisionin Kosovë Show me moderatorin tonë Daniel Shpëtim Desku. Sot në këtë mëngjes do fillojmë rubrikën e parë për të qenë musafiri jonë special një njeri me vlera mjaft kombëtare, politike, historike, s'themi për të. Por tani jemi në këtë mëngjes dhe do të shkojmë tek vend banimi i tij për të inspektuar se çfarë bën këtë mëngjes ai njeri. Na ndisni pas pak. Ade mos u zbat në klutem. Hajde. Sa po zgjuro këtu. Unë nuk më zgjuro jam. Po zgjaje shumë normale. Po zgjaje shumë mirë. Shumë rëmuj se bën mëngjes. Po zgjaje. Po zgjaje. Po zgjaje. Ade më flava besyrin. Ha? Lëm bë. Lajmin e kemi këtu dorë mban vajzën e saj. Si jam pasash zgjuar nga gjumi. Si ke emrin? Ha? Si ke emrin? Amelia. Amelia, kjo është Amelia, Amelia e vogël, bukurosha jon. Milen, si? Mirë, gjithë rrahat. E nërë pak me bo problem? Heç, falënderit shumë. Po kim qërë, na përsëqërisht në Kosovë Show do tjetë kjo rubrikë që do i pashkan gjitët zbosh me moderatorin tonë Shpëtimit. Unë jam Albani, për ndryshe jam bashkëpunëtori Shpëtimit. Edhe po kem qef, po kem dëshirë me po se si e bën mëngjesin me Laimi, si kohollet e tina, me familje, para se ai t'ja nisë me kontribu për këtë dhe. Po kjo, mas pari si t'zgjohet, thët babi hopa, ko qef me mojt kështu, me mbokali, me mëngjes, edhe qështu t'zgjohemi, e modhja akuma nuk është zgjuh, flenë pak më shumë, edhe pse e fillan tash në 7:30 fillon në shkollën Fajkonic. Se në klasë, vjam si më dhe. Ajo është në klasën e 6 e ima, nërsa Milja shkën në kapsht. Në kapsht. Shkën në kapsht e... Sa vjetë kemë? 4-5? Sa vjetë i ki? Tërgoj gjazit. 3. Shumë bukur. Ema dhe në lukin të? Ema po, në ja. Më në nëci dikush i familjes. A mërë është me na bëti qka... Me na performu diçka në këtë mëngjes. A i performu në herë Bobit mëngjes? Normal, kur e mëson një pjesë të re, ja bëj Bobit, du më thonë e shë, api për qenë, ajo. Mirë shumë. A më nëshme në lëvës pak diçka për ni? Qysh, a delpin në restorane? Me ta thonë të drejten... A s'piko peq? Jo, jeta jonë është kështu, tani Ema zgjohet, të ne qoj në Fajkonic Emen, edhe pastaj i da qënë qerë dhe vojzen, kështu që takohemi bashk edhe e pim kafen në shesh të konë. Kafiterijës. Personin fjallë. Për qaj, personin fjallë. E da zakonisht, si nga ban mu e kocit ka i kafe atë. A ka që atë, do një kafe gjizves. Gru në ti, mirë shumë. E da tollët. Ka, a qështë... Du familjare. Kjo është du në familje. Lajmë hajtë që kafe ti ka qitë shumë që ajo të. Që të bim ka një kafe sa shumë në imin edhe... Do bim vejtë të natë,
Vajza për qanë. A ke vesh fustanin në lëtë shpe, qëfar fustanin ke vesh babush? Fustanin me Ilsen. A me këtër dësh për shqirë? A me bja, a të vime dhe flokët e Ilsen? Jo, ti shef se pyta. Unë me tetrat. Me tetrat? Okej, hajde me tetrat. Po, jë mbrik me 5 motra edhe i kam 4 vojza. E, vojzat mdoja i kam në Suidi, Dafinën edhe Rikën. I kam martesën e parë. Kam qenë pastaj divorcum 10 vite. Edhe i me taku me Edën, po fëmit edhe Eda kanë një kontakt jashtëzakon shumë me vajzat e mëdhaja. Edhe tash kanë qenë në Stockholm, sepse ju më bëtë gjysh, da fina ka një vajzë. Po, a, po, e, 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 kur më rest, a? Që të një mujë, tajtë. Në ngosht, në mujë ngosht. Qa është një ka lindë? Vajzë, edhe vajzë ka lindë vajzë. Një shumë. Kadareja thotë burat që... Burrat që dashurojnë, të të kadareja shumë bojnë dhe të më vojza. Të në Kosovë pak duhet me pranu, nësë e kemë pak problem, se nëse thjesht vjen një sukses u ti edhe bësh kryeministër, nuk më nëshme dollë ka shtjesht në audiencë të unë, në publik të unë. Po, veç unë do dalë. Po, qysh kemi a bosh, bajegini... Une për vetën time, po të garantoj me jetë, nuk do të thot që në që se bom kryeminister, që zdo të kem një trupruje, po që do i cikom pa dyshim pu. Arsua pse në Amerikë, për shamull, presidenti ka trupruje në Amerikë, se Evropa është diçka tjetër, dhe arsua pse në Kosovë duhet të kesh një trupruje, është se Kosova është estërmbushur, bajagi estërmbushur, me rrugaq dhe njerëz cilë din me të urrejt për shkak të bindjeve tua politike. Ta zonë, Partinë Euroatlantike të Kosovës kam fut një regull që nuk guxojnë antarët e mi me i sha, me i fy, kundërshtarët ton politik janë vlera, do me thonë, të demokracisë. Këto e kam, kam libra e famshme në një. Po kam libra edhe në shpe, do me thonë, në atje në Komaranë që të thashë, kam plët libra, e më të e bojë bibliotekë mirë. Kam libra në Suedi shumë, që si këmë pru nga lau. Ke ledzu ma shumë suedisht, a shqipë? Me thonë drejten, gjatë kohës kur kam qenë Suedi, 80% kam ledzu suedisht. Tash, ma tepër, këto vitet e fundit prej që jam politik, kam ledzu ma shumë libra historik. Edhe pikle një ko. Po. A, për me... Bibliotek, për shka flet dhe kur i logën. Për me kur us jam specialist. 7. Që 7 vjet e kotë njëtin dyshe. 7 vjet e kemi, dyshekun e kam, do me thonë, Skandinav. Dhe më thonë në kohë këse probleme që me pengu në kojësime që me i sa. Êshtë i vetë një, në këtë bënis, që është e i kam më rahatu unë. Êshtë i vetë një moment kër këtë ka ndërhyrë, tha, dy shekën dhe zjetë dhe, tha, shqipta, tha, se një ju, tha, gjysu në ju, dhe se ka ndonë në krevetë, tha. Në të këmë po dy herë, nëndën e këmë të ku për herë të fundet në vitin 1999, pastaj, kam full në telefon për herë të fundit me te ditëm kur përfundoj konferenca në Paris, që u shkru marveshja, fillu në bombardime, edhe më së kam taku asë njerë, ashtë të shtu për. Që që nuk po du me hyte ona emocionale, por ajo që mban krenar shumë këtë vend, janë të rritë e Kosovës. Është heroizmi i Adem Jasharit, që unë mendoj që Adem Jasharit për poplën shqiptar ka qenë i tërbu me Zotit. Baba, neve ikëm? Tungë babit, të babit, miru pafshim. U shkon si Elsa, së? Të babit të dua shumë? Si babit të dua shumë. Babi, faqë një ditë mirë. Jo, ishe këtë nga gojës e në fletë do të madhe. Patsh një ditë mirë. Këtë një ditë mirë. Tungë, babet, tungë, shpëtem. I love you. I love you. Ciao. Tungë, babet.
Së di, une qëtoj njerëzit të na di burrat nuk kajnë. Une mendoj që veç kriminellët nuk kajnë. Edhe kjo farë qështja e burnis të na adin, ka qenë shumë hipokrite, shumë false. Une shpesher ullëm me fmi, shikujna filma, qajna bashk. Më pëlqen që fmit e mi e kanë atë ndjesin shpirtërore. Ema, kur e marrë të shkolla Fajkonica, edhe kur vim të semaforat, ja vjap këty në fmive që lypin rrug, ja vjap ka një euro. A beson ti që derin shpe qanë? Derin shpe qanë, thët babë, pse këta fmi janë në këtë gjendje? Unë personalisht, edhe si deputet, kur kam ulltu, të zonë, nuk kam dashtë me flejt në hoteli luksoze kur e vi gjendjen e 50% të shqiptarve që jetojnë gjendjet mirushme. Me qënë se ti e njef personalisht nipin te, ti e din se unë jem dalë në rrugë, këte pak kush e din, po për te i buxhetit tim familjar, kam dalë në rrugë, kam të bu pare për te, me një kolege shumë të famshme me Eliden që punon në TV7, në TV7, kemi dalë në rrugë, kemi të bu pare, kemi bo koncerte, e kam qu në Turqi, vetë e kam qu. Edhe në të njëjtën mënyrë veproj për shumë njerëz. Me më thirë dikush në 3 natës, unë shkoj të spitali njerëz totalisht pa një ura, vetëm për me qenë ofër tyre. Kështu që ky luks i sheikave të politikanëve tonë për mua është i pa justifikueshëm. Kam ardhur një ditë, mendoj shumë shpejt, që kjo e dyta është shumë afër që po thamë, po shumë tragjike, që në Kosovë kanë me mejtë vetëm pleqtë, dhe ne kena mishtru sofren, kena mullë me hangrën tavullinë bukë, ne të gjithë, dhe fëmitë tonë kanë me konë shumë largë neshë. Ka marrë një ditë që ne s'ka me posë kush me na votu. Ka marrë një ditë që Kosova ka me të dukë një kopsh zoologjik, ku jetojnë një pjesë shumë e vogël e njerëzve, edhe kjo ditë ka ardhë për arsye se shkon Kamenic, shkon Viti, shkon në Strelc Deçanit, 123 vetëm nga Strelc që ndolë në Stokholm. 123. Shkot lutem në brim fshatin tim me dy shkollat plotat 8-vjeçare. Hajde shkuj më në tik qëre kanë po e takon. Qëre në komaran sot rikërme. Kjo është një tragedi që po përcil, po përshpresojme dhe po lutem që mos me konë kjo që ti po e thu. Edhe unë lutë nga gjdo dit, po për fotin e keq. Për fotin e keq. Unë shpresoj që bashkë me njerës si ti dhe njerës ti e që ja dojnë mirë këti venit, të isim përpora, të këtejmë 3 tonë edhe të kemë një marsh të mirë së pokën këtë Evropën lindore. Shalva, përndirë shumë lemë që ishe me njëve këtë me nxes, da për ishëm pak zhumën, po? Jo, absolut. Unë jam njëri me nxesëve si shpetimi që una, pavarësisht a bi nora 3 natës, a kur gjithmonë maksimumi nora 7 zhumën. Po në mbrom jam pak i lodhën, anë me nxes jam gjithë. Na të falenderojmë shumë edhe për këshilla tua që doj përcilën tash për këtë rubrikë tonë në Kosovë Show. Pra kjo ishte krejt kjo që kemi përgatitur bashkë me Blaimin. Blaim dhe njerë falenderi shumë. Shumë falenderi, të respekt, falenderi. Në ambijendit tua e familjarë, ne mund të dalim nga dera dhe tikim.